Ju përshëndes, zonja dhe zotrinj, po japim lajmet në televizionin 4+. Kontrole dhe vendosje gjobash nga forcat e rindit të komisariatit të policisë Lushnje dhe nga forcat Shqiponja për mos respektimin e kodit rrugor në qytet. Qëllimi është disiplinimi i drejtuesve të mjeteve. Fokusi i policisë rrugore kryesisht është betejë për vendosjen e rripit të sigurimit, respektimin e semaforëve, alkoolin në timon, celulari e tjerë për të shmangur aksidentet. Por sot betejë është disiplinimi i drejtuesve të mjeteve, duke i edukuar që pa qenë nevojshme, mos të parkohet gabim ose dyshe e treshe ose në vijat e bardha. Në mbështetje të këtij aksioni, forcave të rendit të komisariatit të policisë së Lushnjës për qarkullimin rrugor qytetas, sot i erdhën në mbështetje edhe forcat Shqiponja. Efektivët e kësaj force, e cila është funksionale prej kohësh, janë dërguar në Lushnjë për të mbështetur punën e vështirë të parkimeve të gabuara, parkimeve dyshe e treshe në disa raste, si dhe parkimet në vijat e bardha. Shqiponjat, me bllokët e gjobave në dorë, kanë patrulluar arteriet kryesore të qytetit për të ndëshkuar shkelësit e kodit rrugor. Komisariati i policisë rrugore Lushnjë është i vendosur të konstatojë dhe ndëshkojë çdo shkelje të rregullave të kodit rrugor. Gjithashtu, duke marrë shkas edhe nga aksidentet e vazhdueshme, policia sërish apelon për të gjithë drejtuesit e automjeteve dhe motomjeteve: mos shpejtoni, mos kryeni parakalime të gabuara, mos drejtoni mjetin në efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur, mos përdorni celularin në timon, vendosni rripin e sigurimit dhe kaskën mbrojtëse, mbroni jetën tuaj edhe të përdoruesve të tjerë të rrugës, respektoni rregullat e qarkullimit që të arrini të sigurt në destinacion, mos u bëni statistik. Rënja e ndjeshme e çmimeve të shitjes së domateve dhe trangullit me 50% ka shqetësuar fermerët e fshatit Suk në Roskovec. Sot, 40 deri 50 lek kilogram shite domatja me shumic dhe 30 lek kilogrami shite trangulli. Çmimet e larta të pesticideve, mungesa e fuqis punëtore, rënja e shitjes e domateve në treg, ka bërë që fermerët e serave në zonën e Sukut në Roskovec ti abandonojnë serat dhe ti rikthen emigrimit. Sot me kamerën ton ndodhemi në fshatin Suk, në serat e ndërtuara prej fermerëve të këtij fshati, ku disa sera janë braktisur, pasi fermerët kanë shkuar në emigracion. Kulturat që kultivojnë fermerët në sera janë kryesisht domatia dhe trangulli, por ata nuk janë të kënaqur se ditët e fundit në pikat e grumbullimit ka rënë ndjeshëm çmimi i shitjes së domateve dhe trangullit me 50%. Për shitjen me shumicë, domatia shitej më parë me 80 deri 100 lek kilogrami, ndërsa sot 40 deri 50 lek kilogrami, kurse trangulli nga 80 lek kilogrami sot shitet në 30 lek kilogrami. Rënja e çmimeve të shitjes, mungesa e tregjeve e subvencioneve ka bërë që fermerët të dalin me humbje. Problemi më nga i të mbarë, po, kur është e çmimi. Në ditët e fundit e shitu 1900, sot ka vajtur 500-400. Pra, po thoi se me 50% në rënje? 50% në rënje. Treku në gjeni vetë, apo në ndryrë në shtetë, apo kompanit e tjera? Jo, jo, vetë. Subvencionin nga shteti keni ma? Jo, jo, asë e infotunet. Asë, absolutisht. Inë sot, jo. Prej sa vitesh ushtrona aktivitetit e në... Në sera, prej 10 vitesh. 10 vitesh. 10 vitesh. Ku keni marrë të përvoj? Në Itali. Keni qenë në Itali? Po. Keni punuar në sera dhe ande? Po, po, në sera dhe ande. Si ka qenë përvoja në Itali dhe si është këtu? Cila është diferenca midis dy shteteve, si pas jush? Diferenca është 100% ndryshe. Ande, këte. Ande i ke herbicidet, plerat, jam më lirë se sa këtu. Jam 50% më lirë. Për fuqi punëtore, si e bëni? I vini vetë apo... Vetë, ku gjenë punëtore, me të kej. Ka di në fshati apo gra që të vinë të punojnë për të vinë? Jo, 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 në fshat, të thëmë 80% kaniku. Të rime kaniku, e shteti. Sa ka bëjtë një ditë punë, sa orë punojnë në sera dhe sa paguan? Ditë e punës ne i paguajmë 20-25, punojnë 8 orë, me të kej. Unë e dy lëmë kam një për këtë vitë. Në krasim e vitet e tjera, e kështuar si përfajnja për këtë? Jo, se kam në shtuar, se edhe punëtor nuk jemë do të, edhe duhet i shtuar, për nuk i kam shtuar do të. Pra, me sa kemi pjutur, ne probleme është dhe fuqia për punëtore? Shumë, është ja, më bëj dy ditu, e një gruan për me brana, pra, një beradinë, një sot. Ska një shumë. Nuk ka fërë fuqi punëtore? Jo, fuqi punëtore. Në qovë se vinë punëtore, sa orë punojnë dhe sa e shpagesa ditore që u bëni juve? Ma da po punojnë me 3.000 lekorë. 3.000 lekorë? 3.000 lekorë ata një përdoj. Po, edhe nuk ka? Jo, nuk jenë. Qmimi i domates, si ka qenë dhe si eshtë? Po, qmimi para ca kosh ishte mirë me 1.000 lekë. Tani, pa qmimi po i japin.
kanë fane. Vërtetë 400 500 më thon tani për tani. Se çfarë do të subvencione plat kimike jo. Ndikojnë në çmim, në kosto? Ndikojnë shumë, jo, ndikojnë. Çmimet janë rritur të tëra, ciplerat të tëra. Do të mos e dinë, na ndihmojnë mirë bën për çdo gjë. Ti ndihmon me subvencionet me gjitha këto që edhe për fuqinë motore s'ka çfarë bëjnë ata, po. Për plerat për këto për shkak mos janë të çiktu larta. Mirë është. Të ndodhur në kushtet e tilla, ku mungojnë politikat shtetërore për tregjet, subvencionet, pesticidet që rrisin kostot tek fermerët, serat po braktisen, edhe pse disa kanë qënë të mbjella dhe me prodhim. Botohet në Tiran, historie e shqiptarve gjatë shekullit të 20. Instituti Historis në Akademinë e Studimeve Albanologike përuroj sot botimin e plot në 5 vëllime, historie e shqiptarve gjatë shekullit të 20. Instituti Historis në Akademin e Studimeve Albanologike përuroj sot botimin e plot në 5 vëllime historie shqiptarve gjatë shekullit të 20. Për këtë botim punuan për disa vite 26 studiues nga Tirana, Prishtina, Tetova dhe Diaspora. Në këtë tubim të historianve, mori pjesë dhe presidenti Bajram Begaj, i cili theksoj se historia na sjell mësime për të ndërtuar të sotmen dhe të ardhmen, duke shmangur përsëritjen e gabimeve. Kaluam një nga periudhat më të errta, ku deformua jo thjesht historia, por edhe vetë shpirti i shqiptarit. Sikundër shkruante dikur Azef Plumi, rno vetëm për me tregue, ne nuk duhet të harrojmë çka ndodhi dhe as nuk duhet ta minimizojmë duke relativizuar të keqen. Ne duhet të sigurohemi që ajo e kaluar të mos përsëritet më. Prandaj kujtesa është me mjaft rëndësi. Historianët theksuan se sfida ishte studimi sistematik e profesionali historisë së shekullit të 20, e cila ka qenë më e deformuara nga ndërhyrja e politikës dhe nga ideologjia e regjimit komunist. Ky botim sjell një pamje të plotë të zhvillimeve në shekullin e kaluar, dhe Kosova është pjesë integrale e këtij studimi, thot profesor Beqir Meta. Veçanërisht për Kosovën janë analizuar mirë ngjarjet dhe faktorët apo aktorët si Komiteti i Kosovës, i cili është analizuar dhe raportet e tij me shtetin shqiptar, s'ka qenë analizuar kështu më përpara, ose ngjarjet në Kosovë në luftën e dytë botërore ku vlera e administratës shtetërore që u vendos atje apo e arsimit që e sistemit arsimor që u krijua, mbrojtja e popullsisë civile nga forcat nacionaliste në një situatë shumë të vështirë, është dhënë ripushtimi i Kosovës, si dhe në vëllimin e 5 është dhënë edhe evoluimi i statusit të Kosovës, por ama edhe dhuna serbe në Kosovë, pasojat e saj. Folsi teksuan se ardhmja europiane e Shqipërisë bazohet e vlerat më të mira të shqiptarve. Ndaj të vërtetat historike, është me rëndësi që të hulumtohen me kujdes dhe të nxirren në dritë. Autor të botimit historie e shqiptarve gjatë shekullit të 20 janë një numër i madh studiuesish nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe nga diaspora. Folsi teksuan se ata kanë punuar me përkushtim dhe profesionalizëm për disa vite mbi një mori burimesh arkivore serbe, ruse, bullgare, maqedonase, amerikane, italiane, britanike, franceze, krahas arkivave dokumentare të vetë Shqipërisë, të cilat kanë qenë të mbyllura e të pashfrytzuara gjatë regjimit komunist. Presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, i bëri thirrje të hënën Kosovës që të nisë procedurat për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, sipas projektit të ofruar nga diplomacia perëndimore dhe Serbisë të njohë de facto Kosovën. Presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, vizitoi Prishtinën, ku u takua me udhëheqësit e institucioneve të Kosovës në kuadër të një vizite në rajon. Ajo tha se është absolutisht e rëndësishme që të dyja palët të angazhohen, të bashkëpunojnë dhe bashkërisht diskutuam temën që Kosova mund të nisë procedurën për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Serbia duhet të bëjë njohjen de facto, të cilën do ta diskutojë nesër në Serbi, dhe sigurisht dialogu i Bashkimit Europian është vendi për të diskutuar këto tema, tha ajo. Zonja von der Leyen tha se themelimi i asociacionit është në qendër të diskutimeve në mënyrë që Komisioni Europian t'i heqë masat ndëshkuese ndaj Kosovës, të vendosura në muajin qershor për shkak të situatës në veri. Gjithashtu ajo theksoi se do të diskutojë hapat që janë të nevojshëm për Serbinë për njohjen de facto të Kosovës. Do të diskutojë me presidentin se si mund të materializohet kjo gjë. Pas takimit në Bruxelles të presidentit francez Emmanuel Macron, kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe kryeministres së Italisë Giorgia Meloni me kryeministrin e Kosovës dhe presidentin e Serbisë Vučić Veçeveç, të premten në një deklaratë të përbashkët, ata kërkuan që Kosova të nisë procedurën për themelimin e asociacionit, ndërsa Serbia të njohë de facto shtetësinë e Kosovës.
Parlamenti i Malit të Zi zgjodhi mëngjesin e së martës qeverinë e re, pas një seance që zgjati gjithë natën. Zgjedhja e qeverisë së re i dha fund mandatit teknik qeverisës së Dritan Abazovicit, e cila u rrëzua me një vot mosbesimi në gusht të vitit 2022. Qeveria e zotit Milojko Spajic është e treta që nga zgjedhjet parlamentare të vitit 2020 dhe u mbështet nga votat e 46 deputetëve të shumicës së re parlamentare. Edhe pse kryeministri Spajic, duke paraqitur programin e qeverisë, tha se ndarjet dhe tensionet sociale dhe etnokombëtare duhet të lihen prapa, në koalicionin qeveritar bën pjesë parti proruse e pro Serbe, si që është Alianca për Ardhmërinë e Malit të Zi, e drejtuar nga Andrija Mandić, i cili të hënën u zgjodh dhe kryetar parlamenti. Mandić është kundër njohjes së Kosovës, kundër sanksioneve ndaj Rusisë për pushtimin në Ukrainë, kundër antarësimit në NATO dhe kundër referendumit të 2006-s, që çoi në shkëputjen nga Serbia. Në koalicionin qeverisës përfaqësohet edhe komuniteti shqiptar në Malin e Zi me Nik Gjeloshajn, që hoqi dorë nga drejtimi i komunës së Tuzit për të marrë postin e zëvendës kryeministrit për politikat ekonomike dhe Ministrit për Zhvillimin Ekonomik. Gjithashtu, Fatmir Deka ka marrë Ministrin për të Drejtat e Njeriut dhe Minoriteteve, ndërsa Marash Dukaj është emëruar Ministër i Administratës Publike. Qeveria e re e Kryeministrit Milojko Spajic mori mbështetjen e Partisë Europa Tani, e Kryeministrit Spajic nga Koalicioni për Ardhmërinë e Malit të Zi, që dikur njihej si Frontit Demokratik Pro-Serb dhe Pro-Rus, deputetët e Partisë Demokratët, Partia Popullore Socialiste dhe dy koalicionet shqiptare Alternativa Shqiptare dhe Forumi Shqiptar. Sipas marrëveshjes për formimin e qeverisë, ish Fronti Demokratik do të mbështesë qeverinë e pakicës në parlament dhe në fund të vitit të ardhshëm do të bëhet pjesë e saj nëpërmjet rikonstruktimit. Deputetët e opozitës kritikuan formimin e qeverisë së re dhe zgjedhjen në postin e kryetarit të parlamentit të Andrija Mandićit. Gjithashtu grupe qytetarësh protestuan në Podgoricë kundër zgjedhjes së tij. Ky ishte edicioni lajmeve për sot. Lajmet tona mund t'i ndiqni në internet në websajtin 4plusmedia.tv. Mirupafshim.